الله أكبر Falenderoj gjithë ata që ndonë dhimbjen me mua gjithë lobin toksur sepse kishte ka qenë një dhimbje shumë e madhe për gjithë. Falenderoj edhe popullin gjerman që kanë solidarizuar me mua me dhimbjen time në rrethin aty ku jetoj të gjithë fqindit, të gjithë kalimtarët. Janal kanë bërë homazh aty, kanë ofruar ndihmë, sri me dhoma në për hotel me flit, ashtu edhe me të gjitha homazhet që kanë bërë për asyl.